Është shumë e rëndësishme të kuptohet fjala medium në kontekstin pse vlen ajo dhe me çfarë aftësish ka të bëjë. Flitet për aftësitë paranormale, që quhen ndryshe dhe aftësi intuitive, telepatike. Flitet për lidhjen midis informacioneve që ne marrim nga dimensionet e tjera dhe i sjellim në këtë jetë, në këtë realitet ku jemi konkretisht. Mediumi është në gjendje që të marrë informacione nga pave të dija kolektive, siç e ka quajtur dhe Carl Jung, apo të ketë kontakte me njerëzit e dashur që nuk jetojnë më. Këto lloj informacionesh na ndihmojnë që ne të zbërthejmë shumë tematika dhe problematika në jetën tonë që janë të pazbërthyeshme. Pra flasim për gjëra që janë të pakapshme për realitetin njerëzor, për gjëra që nuk arrin të kuptohen me logjikën që ne kemi konkretisht. Zoti Qato, duhet të ndalem tek termi shërues shpirtëror. Faleminderit. Shërues shpirtëror do të thotë ashtu si thotë edhe vetë fjala, shërues shpirtëror, pra shërues shpirti. Njeriu para se të sëmuret në trupin fizik, ai gjithmonë e ka patur të sëmurë shpirtin. Gjithmonë sëmundja fillon në shpirt. Edhe në qoftë se ky njeri i sëmur nga ana shpirtërore, nuk kujdeset për ta shëruar shpirtin e tij, sëmundja e tij ndërkohë do udhëtojë, do t'i arrijë deri në trupin fizik. Për ta kuptuar më mirë këtë, ne duhet të them dy fjalë për ekzistencën e njeriu në tokë. Si është ai në tokë? Njeriu në tokë, ekzistenca e tij në tokë, përveç trupi fizik, ai shoqërohet kryesisht edhe nga 3 trupa të tjerë. Është trupi mental, i pari, që ka të bëjë me mendjen, me mendimet tona, mendja dhe mendimet tona. Trupi i dytë është trupi astral, trupi i ndjenjave dhe dëshirave. Trupi mental është kryesisht në kokë. Trupi i ndjenjave dhe dëshirave është trupi astral, që qendrën e kanë në stomak. Prandaj këta njerëz që kanë astral të sëmur, edhe këtë trup të sëmur, ata ndjejnë zakonisht dhimbje në stomak. Po dhimbja akoma për këta njerëz nuk ka vëtë akoma në stomak. Trupi i tretë është trupi eterik, ose trupi vital, jetësor, i cili më vonë më mbrapa pason me trupin fizik. Të 4 këto trupa, të 3 trupa shpirtëror, që nuk duken me sy, po janë pjesë e aurës tonë, besoj se për aurë keni dëgjuar. Aura, pra është energjia që rrethon trupin fizik, ky është shpirti. Ashtu edhe në momentin që njeriu fillon dhe nuk ndjen mirë shpirtërisht, ai do vi një ditë që ajo sëmundja e tij do godasë një organ të caktuar, varet se cilin trup shpirtëror ai ka të sëmur. Prandaj, në shërimin shpirtërore, gjithmonë shërimi fillon nga shpirti. E kundër me mjekësinë. Mjekësia në këtë pikë fillon shërimi nga trupi fizik. Nëse sëmundja është akoma në trupin mental, ne merremi me mentalin e atij personi. Nëse ka arritur në trupin astral, ne do merremi me astralin e atij personi. Nëse ka arritur në trupin vital, do merremi me trupin eter ose vital të atij personi. Nëse sëmundja ka arritur në trupin fizik, atëre është një gjendje kjo mjekësi, e sotshme botërore, që ta identifikojë analiza, është një gjendje që ta kapi këtë lloj sëmundje. Përdesa sëmundja është akoma në trupin mental, astral edhe eterik, mjekësia e kësaj kohe nuk është një gjendje që ta kapi sëmundje. Nuk del sëmundja as në analiza edhe as në diagnoza. Si e shëroni ju shpirtin e një njeriu? Atëre, për të shëruar shpirtin e një njeriu, pra vetë sëmundje, se sëmundja e shpirtit çon në sëmundje fizike, thash. Për të shëruar një njeriu në qoftë edhe ku ka arritur sëmundja fizikisht, ne gjithmonë shërimin e fillojmë nga shpirti. Merremi sepse pse është sëmur shpirti? Ky person ka të bllokuar çakrat. Ç'do thot bllokimi i çakrave? Janë qendra energjie, janë 9 çakra që ka njeriu në trup kryesore. Ka edhe çakra të tjera, sekondare, terciare, por 9 janë kryesore, 7 plus 2. Ne merremi me këto 9 çakra
edhe bëjmë të mundër që të qarkulloj energjia në këto 9 çakra. Në momentin që ne ja hapim energjinë person në këto 9 çakra, ai person shërohet, i vjen shërimi edhe ndihet mirë fizikisht edhe nuk ndjen me dhimbje. Po kjo nuk varet vetëm nga neve, ne jemi ndihmues në shërimin e këtij personi. Kjo varet nga personi sa ai është i hapur ndaj këtij lloji shërimi. Nëse ai person Zot apo jo në univers. Nëse ai person është i mbyllur edhe nuk ka besim te e visit dhe te unë, nuk ka besim në Zot, këta persona neve nuk mund t'i ndihmojmë. Me që ndalet tek Zoti, kë cilësoni si Zot? Pra, me terminologjinë Zot, ku besoni, çfarë nënkuptoni? Një musliman ka besimin e tij tek Muhamedi dhe tek feja islame. Ju ku e keni? Me cilën Zot lidheni? Unë si origjinë rrjedh ndem papaden nga familje Bektashish. Edhe në historinë e Bektashizmit për neve, edhe nga informacionet vizionare që merre visi nga universi, por edhe nga ato të mia, nga provojet e mia, Bektashizmi gjithmonë ka qenë si fe, një fe goxha në nivele të larta, ka ndihmuar komin shqiptar në situata të vështira, e ka ndihmuar me penë dhe me pushk. Bektashizmi. Po edhe fe të tjera. Ne nuk ju ndryhim njerëzit në fe, ne besojmë edhe i respektojmë njerëzit në zgjedhjen se si ata besojnë Zot, nëpërmjet feve apo pa ndërmjetësimin e feve. Kjo nuk është një pengesë e madhe. Ne i marrim njerëzit, i respektojmë njerëzit ashtu siç janë. Dhe mundohemi që të përshtatemi atyre në çdo lloj besimi, në mënyrë që ata të jenë të hapur ndaj nesh, edhe ne kemi mundësi që t'i ndihmojmë ata. Zoti për ne është një. Pak rëndësi ka, jemi musliman, katolik apo bektashi. Kur të largohemi nga kjo botë, të gjithë tek ai vend do shkojmë. Aty nuk ka dallim. Zoti është dashuri pa kushte. Edhe feja flet për dashurinë pa kushte. Ku është dallimi, do ta theksoja këtu midis fesë dhe spiritualiteti. Feja është një traditë. Është një traditë, bëhet në mënyrë kolektive, ka ato zakonet e veta, ka ritualet e veta. Ndërsa spiritualizmi është një rrugë individuale, është intimitet. Pra është rruga që mund zgjidhë një person në eksplorimin e vetvetes. Por kjo nuk do të thotë që spiritualizmi mohon fen. Për shembull, mund të bëhet dhe një gërshetim midis spiritualizmit edhe fesë. Edhe unë për vete jam muslimane. Për shembull, në Kur'an gjej shumë gjëra që përputhen me rrugën ku ne jemi. Mirë po këndvështrimi se si ne i vështrojmë gjërat e Kur'anit dhe si i paraqisim fete ndryshme, as vetë nuk e paraqisim Kur'anin si është në të vërtetë. Po të kapësh Kur'anin në gjuhën arabishte, është një, apo nuk do thoja arabisht, në atë gjuhën e vetë që e ka Kur'ani, faktikisht, sepse është për te asaj arabishte që flitet sot. Është komplet diçka tjetër. Dhe po të kapësh përkthimet që i bëhet Kur'anit në për shumë gjuhë të botës, ai u mbet atë vlerën dhe aftësinë që ka për t'ju treguar njerëzve atë mesazh që vërtet është për t'ju dhënë. Besimi në zota të tjerë ndalohet me atë Kur'anit. Je vetë musliman apo jo? Nuk besoj se ndalohet me anë të Kur'anit. Ashtu thuhet. Lidhja me vetveten dhe spiritualitetin nuk do të thotë të flasësh me xhint. Jo me këflis. Me qenjen time superiore. Qenja ime superiore është e lidhur me pavetëdijen kolektive. Sipas Carl Jung, pavetëdia kolektive është një burim hynor informacionesh që na lidh të gjithë ne bashkë. Ne jemi një pikë në oqean. Nëse përmendim Zot, ne jemi energji, ne jemi pjesë e kësaj energjisë. Zotin e kemi me vete, e kemi brenda nesh. Dritën tonë e kemi me vete. Nuk e gjej lart në qiell Zotin unë, e kam këtu. Po kur vdesim? Kur vdesim, në trupin tonë e kemi 7 çakra. Siç e përmendi Angeli, mbi kokën tonë kemi yllin e shpirtit tonë. Ka 2 dallime.
Ka fluturimin astral, që njeriu del nga trupi dhe mund të shkojë në shumë dimensione të tjera, është edhe vdekja. Ku është dallimi midis fluturimit astral, që njihet në gjuhën spirituale, dhe vdekjes? Kur ne dalim nëpërmjet astralit ton për të parë në dimensionet e tjera, shpirti ynë është i lidhur me një kordon. Dhe mund të lëvizim në situata dhe në ambiente të ndryshme për të kuptuar çështjet enigmatike, mund të lëvizim në hapësirë, në kohë. Kjo njihet edhe në spiritualitetin në mbar botën. Ndërsa vdekja, kur ne vdesim, ky kordon shkëputet. Dhe ne shkojmë tek ylli i shpirtit ton, mbi kokë. Dhe faktikisht kur njeriu vdes, i dëgjon që të gjitha si qajnë, si bëjnë, dhe prandaj rekomendohet në rrugën tonë, nuk është e mira që ne të qajmë me ato të qarat e mdhaja, sepse e trembim një njeri që ka vdekur. Por duhet ta drejtojmë në rrugën drejt dritës. Drejt universit, drejt Zotit. Drejt universit. Dhe vdekja, çfarë është vdekja? Vdekja është një rilindje, është një rimishërim në një jetë tjetër. Thjesht është një shkëputje nga kjo botë materiale, që është një pikë e vogël në një tablo të madhe të një tërësie, që ne duhet ta kuptojmë më mirë. Vdes vetëm trupi fizik, po shpirti nuk vdes, sa që pa vdekshëm. Shpirti ekziston. Sa botë ka? Apo sa jetë shpirtërore ka, si mund? Tani, kjo është një pyetje shumë interesante. Sa jetë shpirtërore ka? Të paktën në dijenin tonë edhe nga informacionet tona, por edhe nga historia, por edhe nga ato që neve kemi aftësinë të komunikojmë me universin, në tokë janë disa jetë, por do të ndajmë këtu, sepse jo të gjithë njerëzit në tokë janë një lloj. Kemi fillimisht njerëzimi në tokë ka ardhur nga yjet. Pra janë njerëz të ardhur të zbritur në tokë si jashtëtokësor. Edhe ato ishin perëndit. Edhe perëndit do ta theksojmë, perëndit ka qenë të para që kanë zbritur në tokë, ka qenë perëndit i lire. Pra perëndit e shtëgjysmet të shqiptarëve. Janë perëndit Elohime që pretendojnë sot feja ebreje, thotë që Elohimet janë perëndit tona, jo. Elohimet ishin perëndit i lire, perëndit e famshme i lire. Prandaj ku themi për besimin në Zot e për Zotin, është tjetër gjë Zoti edhe tjetër gjë perëndit. Qa ishin këto perëndit tjerë nga planetet e tjera? Ato erdhen me urët të Zotit, pra me urët të universit, zbritën në tokë për ta përhapur jetën edhe në tokë, në planetin tokë. Erën shumë të civilizuar, shumë të zhvilluar, edhe në trup fizik, edhe në dije, edhe kishin super dije. Po edhe në trup fizik ka qenë në dimensione më të mëdhenj nga neve. Ka qenë në trupa fizik, kanë qenë 4 deri në 5 metra, zakonisht. Fakte janë që janë zbuluar varet të tilla në Shqipëri, edhe në fshatin tim, në Roshnik, se unë jam nga Roshniku, pranë Tomorit, janë zbuluar varre në vitet 60, që unë kam qenë prezent, kam qenë 7-8 vjeç në ato kohë, ka qenë varre me skelete 4-5 metrosh, që i mori qeveria ato varre, ishte thuaj se një pjesë e skeletit ishin fare të paprishura, nga kafka dhe skeletet, u matën u ben matjet, u lajmërua qeveria, edhe nga gazetarët, edhe historianët, arkeologët i morën. Sot e kësa dite nuk di se ku kanë përfunduar këto varre. Ku vajtën këto varre? A janë zhdukur? Apo ekzistojnë, pse i majtë fsherohen që ose nuk janë zhdukur? Pse i mbajt mister i njerëzimit këto varre 4-5 metroshe? Për mendimin tonë nga informacioni kemi neve, këto ishin perëndit Elohime. Këta ishin perëndit i lire në tokë, që erdhen nga yjet edhe kanë ardhur nga ylli Sirius. Nga sistemi diellor i Sirius. Ç'është Siriusi? Siriusi është origjina e shtëgjysmeve shqiptarëve dhe shqiptarëve, edhe është qendra e dritës së universit. Është planeti i parë që ka lindur jeta në univers në këtë planet. Që këtu origjinojnë shqiptarët, shtëgjysmet e shqiptarëve që zbritën në tokë. Po jetë mas jetë pas e më mbrapa, kur filloi se perëndit e lire kanë patur jetëgjatësi shumë të madhe, për to kemi dëshmi edhe nga Bibla, po edhe nga Kurani ndoshta, që edhe më vonë, edhe para përmbytjes madhe, ose mbas përmbytjes madhe, ose ditës së Kiametit, të fundit që ka ndodhur, që është përmbytja e Noës, akoma njerëzit e vetë Noe, edhe Adami, edhe të tjerë kanë jetuar rreth 1000 vite.
Po më përpara këto perëndi jetonin disa mijëra vite. Kemi libra të shenjtë janë zbuluar në Mesopotami dhe në vende të tjera, ku shkruhet që vetëm një mbret ka mbretëruar 42.000 vjet. Ose marrim Dumuzin, ka jetuar edhe ka mbretëruar 20.000 vjet. Pse jetonin ka gjatë ta njerëz? Kishin dijet, kishin aftësinë, kishin lidhje me Zotin, me universin. Pse ne jetojmë shumë pak sot, edhe jemi të sëmurë e plot me karma? Sepse filloi lufta e errësirës. Apo pse nuk i ndërtojmë dot piramidat Filloi e errësira. Gizës në Egjipt? Pse nuk shpjegohen do sot? Shkenca është kaq e Ato që zhvilluar kanë me bërë, teknologjia. cili ka qenë ky civilizim që ndërtoi piramidat e Gizës? Cili ishte ky civilizim që ndërtoi fuqinë e Malit të Mor? Çfarë është Mali të Mor? Mali të Mor brenda ka një piramidë. Ka porta, ka një fuqi të mistershme brenda që shkenca akoma nuk e ka zbuluar. Për të ndalur tek Mali të Morrit, por jo vetëm, cilat janë energji që përçon ky vend dhe ata mistere të tjera në Shqipëri, vende, lokacione të tjera që kanë energji më të madhe se gjithë vendet e tjera, pra një energji më ndryshe, energji shpirtërore. Elisa, mund t'i përgjigjem unë? Po. Okej. Se e kam shumë për zemër dhe. Prandaj mora lejen e Visit, se mund të përgjigj shumë mirë dhe Visin në të pyetje. Atëre, energjia e Malit të Mor, që kur zbritën këta jashtësorë, pra stërgjyqjet e ilirëve, ta Elohimët, perëndit i lire, që thamë që ishin gigant, 4-5 metrosh, po me dije edhe me shkencë jashtëzakonisht të avancuar që ne sot mendjen nuk na vete. Janë këto perëndi që ku erdhën edhe zbritën tokë, eksploruan tokën. Edhe masi brodhën në gjithë tokën, planetin tokë ata zgjodhen si qendrat e energjisë, kryesore zgjodhen Malin e të Morrit. Edhe aty vendosën zgjodhen energjinë e trollit e të vendit aty, sepse është e lindur ajo energji në tokë. Pse si qysh e ka, ne nuk mund të arrijmë dot sot në këto pak minuta që kemi sot që të shpjegojmë gjithçka. Ne do themi diçka. Edhe ata themeluan tokë kërthizën e tokës. Mali të Morrit është kërthiza e tokës. Është qelsi i jetës. Është qelsi i jetës. Është kërthiza e tokës edhe po ta marrësh edhe nga emri Dodona. Dodona ka të bëjë edhe me 7 nota muzikore. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Përsëritet. Pra, është qelsi i jetës. Ku e kuptojmë që është qelsi i jetës? Po marrim toponimet. Lumi Osum. Lumi Osum në lartësi quhesh Apsus. Po edhe sot e kësaj dite ku t'ju themi Apsa neve? Gjithë prindërit tanë, stërgjyqet tanë edhe gjyshit tanë, Apsa o thoshin qersave. A i ketë Apsat e shtëpisë, sot i themi qers, po më parë nuk i thoshin qersa, i thoshin Apsa. Pse lumi i Beratit quhesh Apsus në lartësi? Sepse ishte qersi i jetës. Po nga buron nga mal. Ky buron nga malet dodoniane. Se malet dodoniane janë disa male. Është Mali të Morrit, është vetë Mali i Apsus, ose Mali i Radhxhit, apo i Gjerpsit, apo i Strorës, apo i mira thash, edhe Mali i Osojës, po kemi edhe malin tjetër që bëhet pjesë e Malit dodoniane, Mali i Ostrovicës, ose Mali i Perëndesheve. Që ose Mali të Morrit është quajtur Mali i Perëndive me regji maskullore, atëherë Mali i Perëndesheve ishte Ostrovica. Energjia femërore. Energjia femërore. Duke bashkuar këto në malet dodoniane, energjia maskullore dhe energjia femërore, atëherë fuqia tyre ishte jashtëzakonisht maksimale. Edhe në jetën sot të përditshme, kur një femër e një mashkull, burrë e grua, e janë bashkë me njëri tjetrin, edhe janë në harmoni një me tjetrin, ata janë jashtëzakonisht në nivele shumë të larta, edhe shpirtërore, edhe ekonomike, edhe financiare. Kur ata njëri bie gozë dhe tjetri bie patkojt, sigurisht që ata janë katastrofë. Si në jetën e tyre personale, edhe në të fqinjit, edhe në lagje e tjera. Edhe përse pasaj konflikti edhe tjera. Pse jemi në këtë jetë, nëse na shpjegon nga ana spirituale? Përpara se t'inkarnohemi në këtë jetë, ne zgjedhim prindrit tanë. Kush do jenë prindrit tanë? Çfarë plani spiritual do marrim në këtë jetë ku ne jemi? Ka njerëz, ne i zgjedhim prindrit. Fëmija zgjedh prindrit, nuk zgjedh prindrit fëmijit. Ne i zgjedhim prindrit. Sepse e zgjedh energjia, shpirti atij, fëmija e zgjedh që lartë në univers. Pse do të ketë prind filani e filani? Ka lidhje të tjera, ka arsye shumë të forta.
Pse e zgjedh prindi? Vazhdoj vis. Sepse ne vim për të zgjedhur një çështje karmike që në një jetë të caktuar nuk e kemi zgjidhur. Çfarë është karma? Karma janë një energjie që ne i mbarti me vete. Dhe në botën spirituale, nga këndvështrimi im, për ne ky është ende një problem. Pse? Shumë njerëz provojnë të meditojnë, të provojnë praktika të ndryshme meditimi. Mirë po, nëse ne nuk kemi kuptuar planin ton shpirtëror, apo karmën ton, për çfarë karme jemi këtu, për çfarë misioni jemi këtu, çfarë duam të mësojmë, çfarë leksioni do marrim ne në këtë jetë, atëherë nuk jemi në gjendje as të meditojmë. Ku gjendet karma? Si mund ta zbërthejmë karmën? Pikërisht në pavetëdijen kolektive. Në atë rjet që na bashkon e të gjithëve. Aty janë të gjitha informacionet, të gjitha përvojat, të gjitha ndjesitë që ne kemi kaluar jetë pas jetë. Po për të komunikuar me një shqirë. Ma falë të shtoj unë diçka këtu. Tek kjo. Si që thamë që fëmija zgjedh prindrit. Pse i zgjedh prindrit? Sepse me këta prindrit që pas zgjedh kjo fëmija, a e ka jetë të kaluara dhe ka konflikte edhe gjëra ngerçe edhe karma të pas zgjidhura. Sot në djenin ton, se toka është në pak një ndryshimi shumë të madh. Fatikisht edhe do ta themi në emisionet të tjera, atë nuk do zgjerohemi sot, se nuk është sot objekt. Për mirë gjithmonë, po gjithmonë e mira ka një turbullirë përpara, ka një tranzirë të madhe. Gjithmonë mbas që tranzirë të madhe vjen mbas një kaosi të madh, gjithmonë lind rilinja, lind një jetë e re. Prandaj toka, si mbas shumë burimeve që ka sot tokë, por si mbas burimeve tona, të mesazhe dhe vizioneve që na vijnë nga universi, është në prag të një ndryshimi të madh. Edhe me qenë se toka është në prag të një ndryshimi të madh, atëherë të gjithë njerëzit që po inkarnohen sot në tokë, e kanë jetën e tyre të fundit për të zgjidhur këto karma. Qose njeriu, se misioni i parë, qose njeriu vjen sot në tokë, misioni i tij i parë, provimi i tij i parë është zgjidhja e këtyre karmave. Çfarë janë karmat? Siç tha e Visi, janë bllokime energjie. Pra janë aksidente, janë fatkeqësira që i kanë ndodhur në jetën e kaluara, dhe ky person i ka akoma të zgjidhur dhe i ruan brenda shpirtit të tij. Edhe këto, përdesë ato karma janë të pasgjidhura, ai person rrezikon që të përsiten edhe në këtë jetë. Kjo është jeta e fundit që këta persona që kanë ardhur në tokë të zgjidhin karmat, në mënyrë që ku të kalojnë në jetë të tjera në tokë, mos kenë me probleme të tilla karmike, po të jenë të çliruar nga se karmat janë vargonj, janë zinxhira shumë të trashë të mëdhenj, që e mbajnë lidhur shpirtin e njeriu shpirtërisht, në dash edhe fizikisht, që i bllokojnë gjithë jetën edhe ja bën jetën në nzyrë. Pas zgjidhur to karma njeriu nuk shkon dikundi. Mund ta jap këtë në një rast praktik që njerëzit ta kuptojnë më mirë? Për shembull, në përvojën time flitet për para 9 viteve. Në atë kohë ne punonim dhe në Berat dhe në Tiranë. Vjen një grua që mu duk shumë interesante në mënyrën se si ajo i shikonte gjërat. Ajo kishte një problem. Fëmijët e saj në moshën 5-6 vjeç, edhe pse flisnin normal, si gjithë fëmijët e tjerë, fillonin belbëzonin. Kishte 3 djemë. Të 3 djemë të belbëzonin. Më fal, i madhi belbëzonin më shumë, i mesmi sapo më pak, i vogël sapo kishte filluar të belbëzonte. Nese, unë hyra në seancë, ashtu siç kam hyrë me gjithë njerëzit e tjerë, mbaja një letër, një fletore përpara, për të kapur pikat kyçe që në vazhdimet e seancave ku do ndalesha me këtë klient. Dhe ishte një moment kur ajo kaloi komplet në një gjendje transi. Besoni, aty ka qenë dhe momenti kur unë e kuptova që vërtet kjo rrugë ka diçka ndryshe. Brenda 35 minutave, ajo mund të ketë folur mbi 20 gjuhë huaja. Fliste gjermanisht, anglisht, frëngjisht, italisht, nuk e kuptoja të gjitha gjuhët. Po në shqip fliste? Edhe në shqip. Edhe shqip ka folur. Dhe më e çuditshmja ishte
në çdo gjuhë që ajo fliste, fytyra e saj, muskujt transformoheshin. Herë merrte formën e një mashkulli dhe herë merrte formën e një femre. Madje ndryshonte edhe toni, beso, Seda, mbeta ria dhe vetëm e vëzhgoja. Më falni, thashtë, ju bë një pyetje, sa gjuhë i dini? Dhe ajo më thot, vetëm shqip. Mirë po, ajo që ndodhi në atë fazë ishte që ajo u lidh me pave të dijen kolektive. Qa ndodhi me zonjën në këtë moment? Ajo u lidh me pave të dijen kolektive. Në atë pave të dijen, ashtu si që e ceka, janë të gjitha informacionet, përvojat dhe gjërat që ne kemi përjetuar në këtë jetë apo në jetët e mëhershme. Tani, një problem që ne e mbarti me vete, nuk është vetëm një problem personal. Ai mund tjetë një problem familjar, mund tjetë edhe një problem që integrohet nga brezat e tjerë. Dhe i gjithë ky informacion që ne na lidh me të gjithë njerëzit që jetojmë, me mënyrën se si ne ndërveprojmë dhe si veprojmë, gjenden në pavetëdijen kolektive. Lidhja me pavetëdijen kolektive arrihet kur ne jemi në një gjendje qetësie, kur ndjejmë energjinë për çakrat tona, në qendrat e energjisë. Nëse një person do arrijë që të hapi çakrat e veta, atëherë do arrijë të shikojë vizione nëpërmjet syrit të tretë që sot e njeh edhe shkenca. Syri i tretë nuk është diçka e panjohur. Syrin e tretë nuk e kanë veç unë, atë e kanë të gjithë njerëzit. Puna është se sa ne jemi në gjendje të aktivizojmë ato. Se sa ne jemi në gjendje për ta ndezur këtë dritë brenda vetes. Ne jemi këtu thjesht për të ndihmuar. Dritën nuk e sjellim ne, drita është brenda secilit prej nesh. Pyetja është se sa ne jemi të gatshëm që ta ndezim këtë dritë brenda vetes. Dhe nëse ne nuk e ndezim këtë dritë brenda vetes, atëherë edhe vizioni, dhe energjia, dhe shërimi janë problematik. Dritën, ju e keni ndezur me ndihmën e të tjerëve apo është e juaja? Dhe nëse është e juaja, përse unë nuk arrit të ndez këtë dritë njëjtë si ty? Varet nga këndvështrimi se si ne gjendemi në momente të caktuara të jetës. Zakonisht, kur ndezja e dritës ndodh kur ne kemi rënë fare për tokë. Dhe jemi në momente kur kemi humbur komplet besimin me veten. Mendojmë për shembull, jo s'ka Zot, jo s'po na ndihmon. Pikërisht kjo pikë është këndvështrimi, është piknisja se si ne i rikthehemi çështjeve tona, gjërave tona, se si ne arrim t'i shikojmë gjërat në jetën tonë. Si kjo funksionon nga ana e shkencës, do ta shpjegoj Angjëlli nëpërmjet eksperimentit të dy fisht apo shërimit kuant. Mund ta shpjegosh të Angjëll që t'i kthehem. Dhe shumë shkencëtarë tjerë në tokë kanë provuar që këto fotone, këto pjesa të dritës, kur ne i lëm në gjendje të lirë, ato mbushin çdo hapësirë, çdo gjë dhe janë në gjendje të lirë. Kur neve në këto fotone çojmë mendjen tonë, vëmendjen tonë, ndash me një aparat, apo edhe me energjinë tonë, këto fotone ndryshojnë sjelljen. Edhe drejtohen, bëhen të drejtuara. Prandaj edhe ky lloj shërimi me energji dhe dritë, që bën e visë dhe unë, dhe bën shumë njerëz të tjerë në tokë, pikërisht këtë ka, marrin ka fotone dritë dhe i drejtojmë. Për shembull, i drejtojmë te pjesa të sëmundje që ka personi. Në momentin që këto fotone, Nga i merr një fotone dritë? Fotone dritë i merr nga drita e universit, nga burimi. Nga esenca e shpirtit. Nga esenca e shpirtit personit. Aty është drita brenda vetes. Esenca apo e të gjithë? Esenca E të ime gjithëve. është një lloj, sikur të marrim dy lëngje. Marrim një lëngë. Janë etapa zhvillimi derisa njeriu arrin për të kuptuar esencën e dritës që ka. Sa vite duhet, për shembull, unë që nuk e kam këtë dhunti si ju, sa vite duhet që ta Po ndonjëherë duhen edhe disa jetë. Ndonjëherë mund të jetë e mjaftueshme edhe një jetë. Varet se sa ky person Është i ka hapur. karma nga jetë e kaluara, sa i ngarkuar është. Kur ai është pak i ngarkuar, atij duhet pak punë për të rizgjuar prapë, për të ndezur dritën e tij brenda shpirtit të tij. Pra, provat në jetë janë Janë të ndryshme. Janë mësime, jo, janë leksione. Tani, këtu është këndvështrimi, ku është ndryshimi midis asaj që njerëzit bëjmë dhe asaj që afrojmë ne. Nëse unë një sfidë, do me thënë një problem në jetë, e shikoj si problem, atëra ai është vërtet një problem. Dhe unë nuk gjej zgjidhje. Çështja është, unë do merrem me problemin apo me zgjidhjen e problemit. Pra, këndvështrimi se si ne
i shikojmë gjërat. Këtu lidhet dhe ajo e fotoneve në eksperimento. Në momentin që njerëzit i shikonin, ato dukeshin si grimca. Në momentin që shifeshin nëpërmjet një aparati, ku nuk ishte një këndvështrim tjetër, ato vazhdonin si val. A ka njerëz pa probleme? Nuk ka njerëz pa probleme. Po thamë Zoti, kemi thënë një kosisht edhe universi. Se universi është, Zoti e bëri universin apo universi Zotin? po sigurisht që universi se kemi gjithësin. Vetë Gjithësia- Zoti është gjithësia. Është shumë më i madh se sa universi, sepse një gjithësi përmban shumë universi. Ashtu si një univers përmban shumë galaktika. Ashtu si një galaktik përmban shumë sisteme diellore, ashtu si një sistem diellor përmban shumë planete. Pra të gjitha këto element, Gjitha këto elemente përbëjnë gjithësim. Pra fillojnë që nga planeti Tokë. Edhe vetë njeriu është një univers, është një mini univers njeriu. Edhe vetë në paraqitë e njeriu është një mini Zot. Ne jemi pjesë Është e një Zot i vogël. universit, jemi Po që ka fuqinë shumë të madhe dhe ka rrugën të hapur nëse ai do të udhtojë drejt Zotit. gjatë intervistës më përmendët termin rimi shërim. Në jetën e më përparme, Po. çfarë kemi qenë dhe në jetën e mëtejshme, çfarë Po. do jemi? atëherë, ne gjithmonë jemi në lëvizje si shpirtra. Shpirti është i pavdekshëm. Kemi jetuar jetë të ndryshme, jetojmë sot dhe do vazhdojmë të jetojmë. Sot jetojmë si njerëz, Jetojmë si njerëz. në jetën e më përparme. Njerëz kemi Njerëz qenë. kemi qenë. Njerëz. Po me trup fizik tjetër, Tjetër, mund kemi shpirti qenë ky mashkull, është. Apo në të njëjtin mund të kemi qenë mashkull, mund të kemi qenë femër, sepse shpirti nuk ka gjini. Kemi jetuar në vende të ndryshme. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë çka kemi bërë në jetët e kaluara. Kë kemi lënduar, kë kemi vrarë, apo kujt i kemi bërë mirë. Sepse këto nyje energjetike ne i mbartim gjithmonë me vete. Nëse do marrim për shembull, nëse një person ka smundjen e suicidalitetit dhe në këtë jetë vetë vritet. Këtë lloj karme, shpirti ynë e merr me vete. Dhe nëse ne do inkarnohemi në një fazë tjetër apo në një moment të caktuar, në një tjetër trup, në jetën e atij personi apo të asaj, se tham shpirti nuk ka gjini, do ndodhin momente të caktuara që këtë lloj rezonance do e mbati me vete, do t'i përsëritet. Pra, ne vim me shpirtra me rezonancë të sëmurë. Kush është qëllimi? Qëllimi është për të shëruar rezonancën. Pse? Se atë rezonancë që ke e përjeton në ato vende, me ato njerëz, me ato fate, dhe pse ne nuk duam. Rimi shërimi është ardha në jetë mbas jete. Por është e njëjta esencë, është e njëjti shpirt. Me ato gjuhë që ka folën në jetë e kaluara. Me ato huqe kur i themi, dhe me ato gjunahe që ka bërë, se mund të bërë dhe gjunahe në jetë e kaluara. Ka dëmtuar të tjerët, e tjera. Po është po i shpirt, po vetëm se ndron trupin fizik. Çfarë ju frymëzoi ty e vis, por jo vetëm dhe ty Zoti që ato për të futur në këtë rrugë shpirtërore, pra për të ndjekur spiritualitetin dhe të jeni mentor dhe shërohesh shpirtëror, por jo vetëm dhe medium. Ajo që mua më frymëzoi ishte dhuntia ime, ajo ishte diçka që ishte aty. Dhe unë e përjetoja çdo moment, sado që punoja si gjithë të tjerët. Në atë kohë, kur mora vendimin për t'i hyrë kësaj rruge, punoja në agjenci reklamash dhe nuk isha e lumtur, sado që i kisha të gjithë gjërat, familjen, fëmijët, profesionin, kisha studiuar, mirë po ndjeja një zë të brëndshëm që më mungonte përmbushja shpirtërore. Ishte për mua si një sinjal, një zë që e vis dëgjoj, okej, i ke arritur këto, mirë po misioni që ti ke ndërmarrë në këtë jetë është për teja saj që ti bën. Pra ishte zëri i brëndshëm. Këtu do të cekja dhe diçka për t'u arritur të kuptohet më mirë ky koncept. Telepatinë e kemi të gjithë. Ku është ndryshimi midis asaj që bëjmë ne dhe telepatisë që kanë njerëzit e tjerë që nuk merren me anën spirituale. Telepatia, nëse unë hy në telepati,
e bëj trurin tim zero, pra nuk mendoj asgjë gjaty. Lidhe me qenjen time. Problemi më i madh është se ne kur kemi telepatin, tek shumë njerëz ndodh që ato vënë në lëvizje mentalin. Dhe mentali është pak problem, sepse mentali nuk shfaq vizione. Po ka mendime, ka analiza. Vizioni nuk është mendim, nuk është analizë. Që të kuptojmë një telepati dhe një vizion, me duhet ta lëmë mesazhin ashtu si e marrim, të plot. Pa hyrë në analiza. Për shembull, tek studentët e mi, unë jam gjithashtu pedagoge e pavarur në Gjermani, në fushën e infermierisë, në fushën e komunikimit, dhe i praktikoj metodat në anën e sociologjisë dhe psikologjisë edhe me studentët e mi. Njëri nga studentët kishte frikë për t'hyrë në provime. Ishte e pamundur, bllokoheshe. Sado që mësonte të gjithë materialin, përpara meje i shfaqte të gjithë mësimet ashtu si ai i dinte, mirë po në momentin që ai gjendeshe përpara komisionit, bllokoheshe. Dhe vendosa që të veproj me këto person ashtu si që veproj me klientët kur punoj në anën spirituale. Nëpërmjet një meditimi, arritëm dhe ushtrimeve të frymarrjes, arritëm që të bëjmë lidhjen me pavetëdijën kolektive. Mesazhi që mori personi, fjala parë ishte ba. Pra ky është vizioni. Ba. Mirë po, kjo është një kod, me kë lidhet ky mesazh. Vizioni duhet të deshifrohet. Çfarë bëm? Kur e keni jetuar, ishte pyetja ime, këtë element ba në jetën tuaj. Dhe përgjigja ishte, unë këtë moment e kam përjetuar që sa herë merja nota, jo të mira, shkoja në shtëpi dhe babai im ma bënte ba. E kuptoni? Pra, e mori mesazhin e vizionit, ja dha intuita, nuk ja dha mentali, nuk ja dha analiza. Atëherë, çfarë duhet bëjmë në këto raste, nëse do dalim në një veprim konkret? Studenti e mendoi këtë pjesë. Unë dua ta transformoj frikën time. Po mirë, i thashun, si do e transformojmë frikën? Babai im ka qef Kliçkon. Dhe unë tani tha, do përfytyroj që Kliçko shkoni bie me boks babai tim. Dhe babai im rëzohet, pra frika që unë kam nga babai im rëzohet për tokë dhe unë jam i lirë në provime. Besoni, kjo funksionoi. Pra vizioni nuk është analizë, nuk është mendim. Telepatinë e kanë të gjithë, por në momentin kur ne hymë në këtë kanal dhe vendosim mendimet dhe analizat, atëherë nuk ekziston vizioni, po është mentali. Atë pyetjen që i bëre Visi, do të thoja edhe unë diçka. Që si filloi kjo rrugë. Që në formim unë jam me formim agronomik. Fillimisht fati më caktoi si veteriner, po unë nuk vata si veteriner. Brenda ditës ndryshoi fati. Edhe u bë kthesa në vend që të shkoja në Shkodër, e të vazhdoja për veteriner. Shkova në Fier dhe vazhdova shkollën bujqësore për agronomi. Që ande e pasaj vazhdova dhe arsimin e lartë në Tiranë, në Kamës për agronomi. Edhe nga ajo që kuptoja më vonë, agronomia ishte shumë i domosdoshme për mua, sepse aty në agronomi, përveç shkollimit si agronom, si biolog, apo si sa ka qenë shkollë shumë e fortë, unë fillova të studioj edhe mjekësinë popullore, sidomos shërimin me bim. Ka marrëzuar kohë thojse një lloj, si për gjuhët e huaja, për shkollimin, po aq edhe për mjekësinë popullore, që në vitin e dytë student nuk kam arritur të shëroj disa sëmundje në atë kohë, siç ka qenë sëmundja tokës apo edhe kanceri i lëkurës. Keni shëruar? Po, që ku kam qenë viti 3 student. Me cilat metodë? Me bim. Me bim. Zoti i ka dhënë gjitha. Bimët ndihmon shumë, ka shumë bim, pra shërim me bim. Më vonë pastaj, dal nga dal, duke vazhduar dhe profesionin tim. Po duke vazhduar vonë ndjeja që kisha një lidhje shumë të fortë me malin damor.
malitomar për mua ka qenë një frymëzim i papar. Nuk gjej fjalë për ta përshkruar fuqinë e atij mali. Sepse ai mal ka një energji, një rezonancë të papar. Kur atje kur njëri që është i hapur ndaj atij mali, ndaj energjisë së malit, dhe beson në atë mal, pra beson edhe në universin Zot, kur shkon në atë mal, njeriu harron gjithçka. Çdo lloj dhimbje mund të ketë, çdo lloj halli mund të ketë, kur shkon në atë mal, humbasin ato halle. Përfshihesh në energjinë, të përfshin energjinë e atij mali edhe harron gjithçka. Edhe ndjehet energjia e malit dhe vibrimi i malit. Duke ndjerë energjinë. Apo me besimin që ka personi? Besimin që ka personi bën të mundet që të hyet energjia e malit. Se po nuk Energjia e ka. malit beson personi apo nuk beson personi, ajo është aty. Ajo ekziston. Varet sa Sepse një gjendje ta shikosh. e ta ndjesh. ajo energjia e malit është port që lidh energjinë e tokës së gjithë njerëzimi që punojnë tokë me universin, me qendrën e drejtë të universit. Kush është, siç e tham, Siriusi. Është sistemi diellor i Siriusi. Siriusi A, dielli i sistemit diellor të Siriusi A, është diell që është 2 apo 3 herë më i madh nga dielli jon, por është 22 herë më i ndritshëm se sa dielli i sistemit tonë diellor. Pse është më i ndritshëm? Sepse përfaqëson qendrën e dritës së universit. Që andej vjen origjina e shqiptarëve dhe që andej vjen të gjitha dijet, informacionet, aty është burimi i universit tonë. Ajo që thotë Visi. Aty është burimi i gjithçka që ne marrim. Në vizione, në mesazhe tjera që ndihmojmë njerëzit për të zgjuar apo për të shëruar. Nuk shërojmë ne jemi kanal. E Visi edhe unë jemi kanal, nuk jemi ne autor të shërimit njerëzit. Shërimi është brenda Si personave. që është feja, kanal. Po, edhe feja është kanal. Feja është kanal. Ku pse ke hoxhallar shumë të mirë ti, e kanë aftësi që shërojnë dhe kanë shëruar plot njerëz. Përse unë duhet të zgjedh ju si kanal dhe jo diçka tjetër? Ajo është individuale, varet nga personi. Do të zgjidhi traditën, si që tham, strukturën apo një fe, apo do të zgjedhi një rrugë më individuale, apo të eksploroj vete nëpërmjet spiritualitetit. Të dyja rrugët janë shumë të mira. Ka dhe një arsye tjetër. Çdo person është i lirë të zgjedhë vetë atë që don. Ajo thirrje vjen brenda shpirtit. Cila është e para, feja apo spiritualiteti? Nuk mund ta them këto, varet nga këndvështrimi i personit. Ka shumë njerëz që kanë të parë kanë fen. Neve kemi besimin në Zot. Në atë Po, se Zoti është një. Po ama nuk kanë ndryshim madh. Edhe feja predikon Zotin, edhe ne predikojmë Zotin. Ne besojmë në Zot. Ne besojmë Zot. Në univers, në Zoti fuqinë e është drejtës së një. universit. Pa kërësi, a je musliman, a je katolik, a je, për shembull, diçka që predikohet në fe, mos bëj gjunahe se Zoti të dënon. Nuk dënon Zoti. Nuk dënon Zoti, Zoti fal dashuri. Karma dënon, i ke bërë keq dikuj do gjesh keq. A di pse do na zgjidhin ne njerëzit? Sepse neve këto karma dhe këto gjëra ne për vete kemi zgjidhur. Ne kemi kaluar edhe sëmundje të pashërueshme, edhe unë dhe Visi. Unë kam kaluar 3 herë sëmundje pashërueshme, sidomos në të parën, që më filloi në vitin 2001 edhe më shërua në vitin në janar 2012. Pra kam voti 11 me kancer zore dhe metastaza mushkëri. Edhe me stadin e 4. Më deshën më shumë se 11 vite, gati 11 vite që unë të merresha me atë sëmundje edhe nga ana shpirtërore, edhe me bimë mjekësore derisa Zoti më dha fuqinë dhe universi që unë e kalova atë sëmundje me sukses. Po të njëjtën gjë situata ka kaluar edhe e Visi. Jo të vogla. E Visi ka një smur me tiroide, merrte Tirox çdo vit. Çdo ditë. E kisha jo din 150. Merrte çdo ditë Tirox 150 Dhe për mg, Gjermani kjo ishte një sëmundje e pashërueshme. Me nodula në tiroide. Si e shëroj? Ja në këtë mënyrë shëroj dhe ajo. Pra neve i kemi kaluar këto fazat, ne kemi pa jetë tonat kaluara, se i kemi qenë detyruar të hymë në jetë tonat kaluara, sepse aty kemi gjetur karmat, kemi gjetur energjit, kemi gjetur personat kush na ka dëmtuar. Ne i dim